Black Friday në Aso Home. Oferta të çmendura si kurrë më parë për të gjitha kategoritë e produkteve. Nga data 20 deri 30 nëntor, zbritje nga 20 deri 70% për artikujt e përditshëm të shtëpisë tuaj. Prej një viti, rrjeti i supermarketeve Aso ka sjellë në Vlorë një qendër gjigande tregtare, një konceptim ndryshe i të bërit biznes dhe ofrimit të shërbimit ndaj klientëve në një vend. Aso Home, një iniciativë e veçantë e biznesmenit të suksesshëm Agim Osmani. Në këtë nëntor, ofertat nuk do të kenë fund. Ato nisin me Black Friday. Të gjitha produktet me 20%, ndërsa qershia mbi tort janë disa artikuj ekskluziv që do të kenë ulje deri në 70%. Një qendër tregtare sjell gjithçka që i duhet familjes dhe biznesit. Investimi gjigant që i duhej Vlorës dhe që vjen me një ide të veçantë, të pa aplikuar më parë në qytetin bregdetar. Qendra e parë tregtare që ofron mundësinë për kompletimin e shtëpive dhe bizneseve në Vlorë. Jo vetëm plotësim të produkteve ushqimore, por edhe orenditë e restoranteve dhe dyqaneve. Oferta të shumta, me mbi 3000 metër katror, qendra tregtare Haso dhe rrjeti supermarketeve Haso janë zgjidhja e përditshmërisë tuaj. Cilësia dhe çmimet më të arsyeshme e bëjnë klientin më të kënaqur. Biznesi mbetet një partner kryesor për Haso, që ka menduar të sjellë markat më të mira për restorantet, dyqanet dhe hotelerinë. Mbi 20 vite aktivitet, rrjeti supermarketeve Haso është ndër më të pëlqyerit, pasi për ne klienti është i shtrenjtë. Haso tashmë me një dimension të ri. Në një vend gjeni gjithçka, pasi Haso sjell standard dhe çmime të mira. Ejani të përfitoni nga ofertat Black Friday në Haso Home, që gjendet në katin e dytë të qendrës tregtare Haso, në rrugën Transballkanike, pranë ish gjykatës së Apelit në Vlorë.